Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama a shprehur se çdo sulm drejt Kosovës është edhe një sulm ndaj Shqipërisë, por sërish i ka qëndruar faktit se përto Prishtina duhet të dalë nga loja e Serbisë në dialog, tekse ka folur edhe për vizitën e sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken në Tiranë datën 15 shkurt. Rama fillimisht ka përcaktuar se thelbi i gabimit strategjik që bëjnë të gjithë. Ata që mendojnë se subjektiviteti ndërkombëtar i Kosovës dhe shtetënjohja përfundimtare e Kosovës do të vinë përmes një procesi ku Kosova do të bëjë garë me Serbinë se kush e ka më shumë faj. Qasja jo strategjike e shqiptarëve dhe në këtë rast për Kosovën, por mendoj që kështu është edhe për Shqipërinë dhe kështu duhet të jetë për gjithë shqiptarët. Nuk është të fajsojnë të tjerët apo të hymë në një lojë në fajsimin të njëri tjetrit, përcaktoi ai. Matei ka përcaktuar edhe faktin se Shqipëria dhe Kosova nuk kanë punë me çfarë bën Serbia, pasi gjithçka që dy shtetet bëjnë, e bëjnë për veten dhe jo për shinjët. Kosova sipas tij ka një detyrim ndaj vetes që të shkëlqejë në procesin e dialogut. Kosova duhet të tregojë ndërkombëtarisht një qenie e cila është plotësisht e vetëdijshme për barrën e flamurit që ka, për barrën e kushtetutës dhe përgjegjësisë që ka si një aktor i ri, si një antar i ri i bashkisë ndërkombëtare. Serbia nuk është etaloni, standardi dhe pika referimit për mbledhje. Kreu i qeverisë nuk është ndalur me kaq, pasi ka thënë gjithashtu se nëse ai do të ishte në opozitë, edhe kushtet ku do të ishte përpara një marrëveshje, ai do të firmoste atë në mënyrë të njëanshme dhe do të kishte përmbushur kështu detyrimet personale. Në një çështje si kjo, lidhur me sulmet e vazhdueshme ndaj Kosovës prej Serbisë, përfshirë ato diplomatike duke marrë parasysh sulmin e Banjsk, Rama tha se ato janë edhe sulme ndaj Shqipërisë, jo vetëm ndaj Kosovës. Për të Shqipëria nuk është thjesht një entitet gjeografik, apo një entitet shtetëror që ka lidhje speciale me Kosovën. Kosova nuk është vetëm jo thjesht se ka Shqipërinë, po sepse ka aleatë strategjik, që i din fare mirë kush janë, pa cilën Kosovës do të ekzistonte sot si shtet. Dhe me të cilën Kosova mund të arrijë të gjitha ato që në të gjithë duam që Kosova të arrijë. Vijoja e ndër të tjera tek se përmendi se Kosova nuk duhet të krahasohet as pak me Serbinë, por ajo duhet të mendojë edhe për gjeneratën tjetër. Sipas Ramës duhet nxituar, po ashtu që të bëhet çfarë është e mundur për të ardhmen, që Kosova të jetë një shtet i njohur nga të gjithë ndërkombëtarisht dhe se kushtet e sotme duhen bërë të keqin. Nuk fitohet asgjë, ndërsa duke bërë të mirë në këtë rast diçka edhe mund të korrektohet.